qytet, koleg, para se të ndaj me ju dhe publikun analizën e detajuar përsa I përket zbatimit të rekomandimeve të institucioneve të pavarura, duhet të theksoj besimin ton si shumicë qeverisëse se institucionet e pavarura janë element kyç I mbikëqyrjes së pushteteve që sigurojnë kontrollin, balancat, respektimin dhe sundimin e ligjit. Së pari, përgëzoj kuvendin për punën e bërë për ngritjen e platformës ndërinstitucionale online, e cila bën të mundur monitorimin në kohë reale të ecurisë së zbatueshmërisë së rekomandimeve të institucioneve të pavarura. Platforma e kuvendit është angazhimi drejt për drejt I kryetarit të kuvendit për të intensifikuar bashkëpunimin ndërinstitucional institucionet pavarura, kuvend, ekzekutiv, me qëllim rritjen e kontrollit parlamentar, rritjen e autoritetit të institucioneve të pavarura dhe rritjen e llogaridhënies nga ekzekutivi. Edhe në buxhetin e 2021-shit, institucioneve të pavarura ju është siguruar një mbështetje buxhetore progresive në rritje për çdo vit në mandatin ton qeverisës. Pikërisht për të ushtruar me sa më shumë efikasitet mandatin e tyre mbikëqyrës, rekomandues dhe audituës mbi ekzekutivin dhe institucionet e tjera. Platforma ndërinstitucionale online vjen në frymën e rritjes së kontrollit parlamentar nga ana e kuvendit, duke nxitur një sistem transparent dhe një vlerësim më efikas mbi ecurinë e zbatimit të rekomandimeve të institucioneve nga ekzekutivi dhe agjencitë e varësisë. Si Ministre e Shtetit për Marrëdhëniet me Parlamentin, në emër të qeverisë që në kryetherës e kam cilësuar të një rëndësie të veçantë, krijimin e një rrjeti të koordinatorëve të veçantë përfaqësues në çdo ministri. Ndjekja dhe raportimi në mënyrë të posaçme I ecurisë së zbatueshmërisë së rekomandimeve dhe vendimeve të institucioneve të pavarura është një nga hapat e domosdoshëm që kanë lehtësuar komunikimin dhe kanë ofruar dhe afruar qasjen e duhur të këtyre institucioneve me ekzekutivin duke koordinuar në mënyrë periodike për çdo raportim. Më konkretisht, në kushtet e përmbushjes vendimit kuvendit, rrjeti I koordinatorëve I ngritur në çdo ministri pas 2 vitesh koordinimi ka ndjekur me përpikmëri zbatueshmërinë e rekomandimeve. Kjo mbikëqyrje dhe ky komunikim I vazhdueshëm ka lehtësuar procesin analitik krahasimor dhe ka kthyer në përparësi komunikimin e ekzekutivit me aktorët dhe faktorët për të garantuar transparencën, optimizimin e performancës institucioneve shtetërore, duke rritur përgjegjshmërinë ndaj shoqërisë. Gjatë pothuaj 2 viteve kemi hartuar 4 raporte 6 mujore dhe 2 raporte 1 vjeçare për vitin 2019 dhe 2020. Përpara se të hyjë në një renditje statistikore të zbatimit rekomandimeve, duhet të sjellë vëmendje disa raste me ndjeshmëri të lartë shoqërore. Rekomandimi I avokatit të popullit zbatuar nga Ministria e Arsimit dhe Shëndetësisë së Mbrojtjes Sociale për të garantuar mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve të abuzuar dhe dhunuar seksualisht nisur nga rasti I abuzimit dhe dhunimit të tmiturës 15 vjeçare në Tiranë. Rekomandimi I zbatuar për marrjen e masave për garantimin e të drejtës për arsim të fëmijës me aftësi të kufizuar në interesin më të lartë të tij që ka shërben edhe si shembull për raste të tjera të ngjashme për të luftuar diskriminimin. Rekomandimi mbi botimin e akteve nënligjore në fletoren zyrtare zbatuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apo rekomandimi për marrjen e disa masave për të siguruar aksesin në informacion si dhe shërbim të shtetasve sa I përket kufizimit, ndalimit të drejtës për lëvizje gjatë kozgjatjes së periudhës së infeksionit shkaktuar nga COVID-19. Nga Komisioneri për mbrojtjen e të drejtave personale, mund të përmend marrjen e masave nga ana organeve të administratës shtetërore për caktimin e një personi kontakti për mbrojtjen e të dhënave personale dhe përditësimin e të dhënave, një rekomandim I zbatuar nga ekzekutivi.
në lidhje me kontrollin e lartë të shtetit, që ka dhe numrin më të lartë të rekomandimeve, nga auditimet e ushtruara nga KLSH në 114 subjekte të përfunduara, lidhur me zbatimin e nivelit rekomandimeve të lëna, ka rezultuar 94% e masave të rekomanduara janë pranuar. Pra, numri lartë për të mos thënë një numër rekord rekomandimesh të pranuara nga institucionet. Nga verifikimi zbatimit rekomandimeve rezulton se janë zbatuar plotësisht 47% e tyre, janë zbatuar pjesërisht 96 masa, janë në proces zbatimi 29% dhe janë zbatuar 20%. Raportimi i parë në kuvënd mbi zbatueshmërinë e rekomandimeve nga ana e ekzekutivit është kryer gjatë takimit të zhvilluar nga kryetari i kuvendit Shqipërisë me institucionet e pavarura ku raportua mbi përmbledhjen e informacionit të marrë nga secila ministri për rekomandimet e institucioneve për periudhën janar-tetor 2019. Mbledhja informacionit ka vazhduar edhe në vitin 2020, ku përsëri ministrive u shkërkuar informacion duke nxjerrë kështu rezultatet vjetore për 2020. Ndërsa për periudhën janar-tetor 2020 janë dhënë në total 668 rekomandime dhe 7 vendime, nga të cilat 254 rekomandime janë realizuar plotësisht. 225 rekomandime janë në proces, 40 rekomandime janë të papranuara, 91 rekomandime janë të realizuara pjesërisht, 6 rekomandime nuk është deklaruar statusi dhe 52 rekomandime janë ende të paralizuara. Niveli zbatueshmërisë së rekomandimeve të referuara në përqindje për vitet 2018-2020, duke filluar nga vitit 2018 për avokatin e popullit dhe komisionerët, ka qenë 44%. 45%, dërsa KLSH 83%. Për vitin 2019, zbatueshmëria ka qenë 62%, dërsa KLSH 75%. Dërsa për vitin 2020, zbatueshmëria është llogaritur për periudhën janar-shtator, duke qenë se rezultatet përfundimtare llogariten vitin pasardhës në 2021. Në shifrat, zbatueshmëria ka qenë në shifrat 84%, për rekomandimet e avokatit popullit dhe komisionerët dhe 75% për kontrollin e lartë të shtetit. Pra shihet shumë thjesht progresi rritës i zbatueshmërisë së rekomandimeve. Më lejoni të jap disa detaje mbi raportimin individual për çdo ministri për vitin 2020, po me që koha nuk ma lejon, unë nuk mund të përmend këtu se cilën ministri, por mund të them se nga Ministria e Mbrojtjes, e Financës dhe Ekonomisë, Ministria e Brëndshme, Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, Ministri i Shtetit për Mbrojtjen e Sipërmarrjes dhe Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme, pranueshmëria e rekomandimeve në pjesën më të madhe të rasteve është shumë e lartë. Këtë e tregojnë shifrat në rritje nga viti në vit. Institucionet e pavarura kanë një akses të pacënueshëm në ministritë e linjës dhe institucionet e tyre të varësisë, duke garantuar kështu punën e tyre kontrolluese dhe audituese. Mbrojtja e institucioneve të pavarura është një shenjë e qartë e përkushtimit të kësaj majorance dhe qeverisë ndaj standardeve demokratike dhe evropiane, si dhe respektit ndaj punës që këto institucione kryejnë. Mbrojtja e institucioneve të pavarura është një shenjë pa diskutim edhe e përkushtimit financiar dhe buxhetor të qeverisë dhe të këtij kuvendi dhe të majorancës. Në vitin 2018 shpenzimet totale të akorduara për veprimtarinë e institucioneve të pavarura ka qenë 14 miliard e 519 milion lek. Në vitin 2019 këto shpenzime janë rritur me 2 miliard, pra rreth 16 miliard e 343 milion lek. Dhe në vitin 2020 këto shpenzime kanë qenë 19 miliard e 199 milion lek, me një rritje pothuajse 3 miliard lek në krahasim me 2019-ën. Ne kemi plotësuar çdo kërkesë të këtyre institucioneve me buxhet si kuvend. Dhe në buxhetin e vitit 2021 qeveria është angazhuar të akordojë 21 miliard e 410 milion lek, ose e thënë ndryshe 7 miliard lek më shumë se në 2018, duke
duke siguruar kështu këtyre institucioneve një mbështetje buxhetore progresive për çdo vit të mandatit qeverisës për të ushtruar me sa më shumë efikasitet mandatin e tyre mbi këshyrës rekomandues dhe auditues. Po, në fund, duke qënë se në fokusin e tyre ka grupe të ndryshme interesi, duke prekur një numër të madh qytetarësh, duhet një angazhim më i madh dhe 30 sekonda nëse më lejohet, kundrejt zhvillimit sesioneve informuese, duke shtrirë këtë proces edhe në konsultime me ekzekutivin dhe me lidhje të drejtë për drejta. Po ashtu, duke qënë se nga këto institucione pritet një panshmëri, jo vetëm në zbatimin e ligjit, por edhe në perceptimin publik, duke qënë se javëve të fundit dhe të protestave kemi dëgjuar deklarata që mund konsiderohen të papërshtatshme nga disa përfaqësues dhe drejtues të institucioneve të pavarura, ne duam të bëjmë një thirrje që këto institucione me mbështetjen që kanë në bashkëpunimin dhe në transparencën që ne ju kemi ofruar, të bëjnë në mënyrë strikte detyrën e tyre para ligjit dhe nëse funksionar apo drejtues të tyre kanë aspirata politike për 2021-shin dhe për zgjedhjet, do ishte më e ndershme që ti drejtohen partive politike për të garuar. Ne besojmë që detyrën tonë kundrejt tyre e kemi bërë dhe presim që dhe drejtuesit e këtyre institucioneve të bëjnë detyrën e tyre në raport me shoqërinë. Faleminderit.